Amarildo dhe Aurel Hoxhallari, të arrestuar nga policia kryeqytetit si organizator të atentatit të ndodhur më 5 janar në rrugën e Kavajës ndaj shtetasit Pajtim Seriani, nuk do të qëndrojnë më në burg. Po për ta, gjykata ka vendosur kufizimin e lëvizjes, duke i detyruar ata të mos braktisin Tiranën dhe të qëndrojnë pranë banesave të tyre. Në seancën me dyert të mbyllura, kushurin të Hoxhallari mësohet të kenë kërkuar lirimin e menjëhershëm, pasi sipas tyre ata nuk kanë asnjë lidhje me atentatin. Amarildo Hoxhallari është shprehur para gjykatës se nuk ka qenë policia që ka bërë arrestimin e tyre, por ata vetë janë dorëzuar në polici, nga ku më pas janë arrestuar me akuzë të sajuar. Po ashtu ai ka kërkuar që të nisin hetimet për arrestimin e palishëm të tyre, si dhe policia të gjejë autorët e vërtetë të atentatit ndaj Pajtim Serianit. Arrestimi i Amarildo dhe Aurel Hoxhallarit u bë më 10 janar, ndërsa fillimisht gjykata vendosi për ta masën e sigurisë, 20 ditë arrest me burg, për t'i dhënë kohë prokurorisë për të faktuar akuzën.